Ju falendit. Ju falendit. Ju kam thënë që do të tregoj këtë sezon histori me refugjat. E mbani mend atë eksodin e madh të Marsit të 91-shit, kur u nisën gjithë shqiptarët. Isha dhe unë anije, në një nga anijet. Doja të bëhesh aktor, po përfundova muratorin Itali. Ju a kam thënë sezonin e kaluar që Leonardo DiCaprio ma ka vjedh mua të skenën këtë Titaniku, kur e manej shoku nga mrapa, që era i ledaton fytyrën, edhe është këtu gati si kur po fyturon, edhe unë këtu isha në 91-shin, po era ma tha të fytyrën, e ne kisha 10.000 veta mrapa që dhe shamash mështyri për zonë mundni. Por e ta njësim historin nga e para, i them plakës time, plakë ke ambasadat nuk mlatë, po njësa në njët nga Durrësi, kam për tikë, ke që nona tha, po t'jari 500 lekësh, ta kesh për rrugës, plakut, fakt, nuk i thash se s'pa mate, a je mori vesh, kur i ka unë, shkoj ke rajonit 3, ke policia, i thash shefit rajonit, urdhëro tesërën e partis, djalim të rathoj, të ashtim pleqëri, i ku arratis. O gjari zaj, thaj, mirë ti që po ma dorëzo mu, po unë ku t'ja dorëzoj, se mu ka ikë quni për vete. Unë isa bashkë me dy shokët e mi, me trejnë e orës 12 nga Tirana, që të gjithë në trejnë ishin të friksumë. Takova Lomin, kom shihun tim, të lagjes, i mate komët, poshë se diljes, këshu. E tash Lomo, që a kema, jenë siklete? Jo më dhajë më zbath. Tash përpse zbath, më? Mi këshim qef puza dhe atë shpisi mos tikja. Të gjithë friksumë, situata ishte dramatike, po mua më duke komike. Filoha duke i pyrë gjithë njerëzit kotë. A me, ku më shkoti? Në Fjerëlla. A si sot nuk thoshtë në Durrës? Po di tjetë, ku më shko? Në Shkodër. Si Shkodër, la, pa e kalu në vorë, dhe kështë e ndru trejnë. Qa thu ti, përse nuk i bjetë po nga kruje? I tjetër nuk përgjigje i fare. I thoshe, ku më shko? Mu e ke? Po, e pa me ty, a, thuj, përse, la. Ku të me trejnë, la, ku të gjonë? Trejnë i faktikisht në lanë Shkozet dhe gjithë fillum një vrap masiv, kushe kushe kalote dhe finish i përfundot dhe këtë dera portit ku ishte ushtari. Ja pushtarit 500 lekëshin si në stafet që me akseton plaka, fap këtë dora që të mletit kalojshë, ushtarja bo njërë, ej! Aty provova për ertë parë shien e korupcionit, ja futa vrapit, por nuk maroj këtu, shof që anija Legend of Panama ishe shkëput nga kalata portit, dhe ishe zjat një litari gjatë, ishte nga ta që ma ishin radhe këtë litari bu i vërriguru. Ej, mos syri për radhe, më lamë, se përmajnë radhe, kina që ja kanë aqim nëndë, e kapa litarin, dhe i hypa shpet litarit, më kujtu zoni ati shefit kapterit ke zborë që do është një të shpet atë litar më pis, se ku zbejt do të varë, edhe i dash shpet mu duke vete asit Tarzani, filloha duke për dit, po unë nuk isha atë partnerin Gjenin Tarzani, atë elegante, më kisha i një grunja 100 kile këtu poshtë, që më kishte mërthuj mirë këtu ke veglat, edhe unë që jepë shakari, do që në qomi, në qo, në qo. A edhe që të quno, nuk shofë do të poshtë, do që se merë në mendë. Esë një të sipër, që që ka valitarin. Do që maju me ke gjujnë të mi, qoja të klitarë se jepë të akput, në qoje. Me zonë unjita, në anije, pash që kishte 10.000 vetave të manija jonë, shumë njerëz, pash dhe këtë ushtarin që i kështë atonë 500 lekëshin. Edhe që pëtime, në rrute 500 lekëshin e. Vetë ma dhe, tha, Allah, unë përpisa vlajnë, tha. Do shë a me rrëpë dhe unë a një, Allah. Ma se, tha, mi dhanë gjithë ka 500 lekta, mu ponë 30.000 lekta. Ti kemë pra ne, tha, kuj dhjetë, tha. Kemi netat nate në port dhe unisëm në të gdhirë, dhe kur a një ishte, po themi, shumë, kishim mes shumë, ja, 10 orë në detë, dhe gjuhet një zhumë helikopteri, në ajer, në qofë se dojnë me një pjesë dhe ju, që ta bëjmë atë atmosferën e anijes, fillum gjithë duke bërtit, li, demokraci, li, demokraci, li, hamë bërtit, s'ka më përbuk, s'ka më përbuk, edhe ne pa buk ishim atë e, bërtit që më përbuk. Kur tha njoni, tha, që ka i taljota, se shku ka të sabinjeri, tha, e fillum gjithë duke këtu, lëshatemi kantar, kolakitar, dhe nga egzaltimi njoni që janë që me këpucë helikopterit, ato i talion të tremës i duke thatë, po në pushtojnë shqiptarë, tha, po në mojnë hakon e 30-notës. Gjithë pasaj në korë fillum, kapiteni i jonë, dora ki, që të në qojnë në Itali, kapiteni i jonë, dora ki. E imaginoni 27.000 veta që i poshkonin drejt Italis, i talion të tremën, thanë, kjo është eksod biblik. Qa eksodi biblik, më la?
refugjatët që ishin me Mojsiun, kom zbath, që kishtë atë shkopin e shtremët, po që ishte i bekum nga Zoti, hapi detin më la me atë shkop. U hap deti komplet. Kurse ne kom zbath, kishim lomi që kishte dy copa drasë, e thoshte, mos më shkelni më, burë, se më vdiqet. Ja ishin gjithë ftyra, kështu si jemi ne sot në sallë, të gjithë të ndryshëm, po me një ëndër të madhe, lirin. Ju falenderoj.